Një punonjës policie në Kolonjë është shpallur në kërkim pasi akuzohet për shpërdorim detyre dhe kultivim të bimve narkotike. Shërbimi për çështjet e brendshme dhe ankesat shpalli në kërkim inspektorin e zonës Edvin Meko, 35 vjeç, ndaj të cilit gjykata ka vendosur masën e sigurisë arrest me burg. Në dosjen e zbardhur të prokurorisë mësohet se polici përmes familjarëve kishte mbjell disa parcela me kanabis sativa në disa zona malore të Ersekës, ndërsa u ka dalë në mbrojtje dy shtetasve Krenar dhe Marniglen Nuredini, të cilët kishin mbjell parcela me drogë pranë parcelave të policit. Sipas të dhënave, inspektori do t'i njoftonte ata në rast se do të kishte operacione policore në atë zonë. Në fund të muajit korrik, prokuroria e Korçës nisi hetimet për policin Edvin Metko, ndërkohë që në mesin e gushtit edhe shërbimi për çështjet e brendshme dhe ankesat referon një informacion për punonjësin Edvin Metko. Gjatë operacionit sekret të zhvilluar më 22 gusht rreth orës 5:30, strukturat e drejtorisë së përgjithshme të SHÇB-s në bashkëpunim me forcat e FNSH-s Tiranë dhe policinë Korçë kanë ushtruar kontroll për bim narkotike në zonën malore të Ersekës dhe pikërisht tek vendi quajtur Kangjellica në afërsi të fshatit Qinam Radovisk rreth Kolonjë. Gjatë kontrollit në tre parcela u gjetën të kultivuara dhe u asgjësuan 17.548 bim narkotike të llojit kanabis sativa me gjatësi 110 deri në 188 cm. Policia bëri të ditur edhe ndalimin e dy bashkëpunëtorëve në kultivimin e këtyre bimve, Jorgo Kristali, 44 vjeç, dhe Gramoz Bejko, 45 vjeç, të dy banues në Tiranë dhe të cilët dyshohet se janë porositësit e mbjelljes së kanabisit në parcelat e Marniglen dhe Krenar Nuredinit. Për të pestë, gjykata ka dhënë masën e sigurisë arrest me burg.